Barazimet e Kuksit dhe Tiranës dhe fitoria në Laç ndihmuan Partizanin jo pak në rritjen e besimit, se janë ende në kohë për të bërë gjërat si duhet në këtë kampionat. Shanset janë rikthyer sërish dhe Lorenz Trashi nuk fshet diçka të tillë, ku tregoi se mbledhja është shumë përfolur e klubit të kuq, ndonjëherë ndihmon në situata të tilla. Si çdo president ka mbledhjet e veta, problemet e veta në ekip dhe ne po kalojmë një periudhë vështirë, bëmi mbledhje me presidentin, me stafin, me të gjithë. Vëmë ato pikat mbi si që thuhet edhe u qortuam gjithë njëri tjetrin më saktë dhe thamë që duhet mbledhin forcës se ndryshe nuk e dilet dhe normalisht nuk duhet të rrish kokën, por duhet të ngresh kokën dhe të bësh më i fortë. Në Vim Trashi u ndal tek derbi. Tirana është kundërshtari i radhës pas Bylisit dhe ai pranon që ndeshja e kryeqytetit ndikon shumë në vijimin e kampionatit. Kam përshtypjen që ekipën derbi kush ekipu mbet normalisht nga ana morale bie shumë. Këtë jam shumë sigurt për këtë se edhe ne përjetuam një gjë të tillë. Gjithashtu edhe Tirana kur ka psuar humbet që s'ka fituar 5 vjet nuk ka pasur ecuri të mirë. Derbi është shumë vetëmtar për ecurinë. Në fund një koment për stadiumin Air Albania, aty ku do të luhet sfida e radhës së Partizanit, ajo me Bylisin këtë të shtunë. Çdo ekip do që të luajë në atë stadium dhe do jetë një atmosferë mirë. Unë shpresoj që të ketë shumë tifozë me këtë fitore Laç të janë kënaqur sa të pak të jetë kthyer i besimi për titullin kampion që ta mbrojmë prapë. Edhe shpresoj që gjithçka të shkojë mirë.